Nga Prokuroria Speciale Publike kanë informuar se në fund të muajit të kaluar kanë marrë dokumentacione nga Arkivi Shtetëror. Sipas tyre, bëhet fjalë për lëndë në procedurë parajtimore dhe se nuk mund të japin më tepër informacione në lidhje me dokumentacionet e marra. Ata informojnë se dokumentet janë marrë në përputhshmëri me procedurën ligjore pa pasur arrestime. Sipas disa informacioneve jo zyrtare që qarkulluan në përmendje, bëhet fjalë për dokumente që kanë të bëjnë me projektin Shkupi 2014. Për këtë projekt, deri më tani janë shpenzuar 670 milion euro, ndërsa janë ndërtuar 136 objekte, ndërte esa fasada, përmendore, rot panoramike, ura, sheshe, skulptura. Drejtori arkivit, Filip Petrovski, deklaroj se bëhet fjalë për dokumente lidur me projektin Shkupi 2014. Edhe nga Petrovski, edhe nga Prokuroria Speciale Publike, thonë se bashkëpunimi ka qenë korekt edhe se nuk ka pasur kur farë problemi. Por, me gjitha të Petrovski, vlerëson se Prokuroria Prokuroria është autori informatave të remet të cilët janë paracitur në internet se si ka pasur incident në arkiv, me sti dhe prokurorve të cilët kanë qenë të involvuar.